Atu ku ka nevojë të mbështetet çështë kapitale do të jam i pari. Domthon nuk e dyshoj. Tu më sigurin mundime politike të Kosovës mas mbytja zgjidhje dhe situatës di. Çka ju tham policia? Çka ju pëtu? Policia u mlirun në atë mënyrë tyne e spishpis ditën e mirë. Unë i tregova që unë do të mbështes çështën kombëtare aty ku duhet çdo herë, ton jetën. Tu mos të tenu as integritet në shteti tjetër ose popullatës ose diçka. Ai njeni ju persona që kanë qenë në Kumanov? As nuk i kum njoft, as nuk i njoh. Vetë kam dhimbje për gjokën si shqiptar, si shqiptar ndin dhimbje të mëdha. Për gjithë ata, pse me siguri ata kanë qenë pjesë e luftës, thotë që kjo si edhe policia e Kosovës nesër do të gëzojmë qytetin e ri. Po nuk i njeh, nuk u pas kontakte kur në jetë me ta.